Dita nxënës, dalemi sot në temën e natës, në pjesën e gjuhës, pas mësimit të fundit që kemi marrë për mënyrat e foljes, sot do të ndalemi tek mënyra dëftore dhe tek kohët e thjeshta të kësaj mënyre. Në këtë mësimore ju duhet të dalloni foljet në mënyrën dëftore, të përcaktoni kohët e foljeve në mënyrën dëftore, të përdorni si duhet foljet në mënyrën dëftore dhe të ndërtoni fjali në kohët e thjeshta të mënyrës dëftore. Tashmë ne kemi marrë mënyrën dëftore dhe kemi thënë që është e vetmja mënyrë që i ka të teta kohët e foljes. Por ndalemi tani tek një përsëritje e shkurtër për sa i përket foljes. Dim që folja është prej një veprimi ose gjendje që kryhet apo ndodh në tri forma kohore, të cilat janë e tashmja, e shkuara dhe e ardhmja. Gjithashtu, folja shpreh dhe gjashtë mënyra të lidhjes së veprimit apo gjendjes me realitetin, që këtë gjë e kemi mësuar te mësimi i kaluar. Le t'i shohim së pari se cilat janë këto gjashtë mënyra: dëftore, lidhore, kushtore, habitore, dëshirore dhe urdhërore. Secila nga këto mënyra që e bëm tek mësimi i kaluar shpreh një dukuri të veçantë apo më mirë të themi ka një shpresi të veçantë të vetëm, pra secila mënyrë. Sot do ndalemi tek mënyra dëftore. Ju tha mësuesja dhe kemi bërë dhe përsëritjet e përsëritja që kemi bërë dy javët e para të shkollës, përsa i përket lëndës së gjuhës, shqipe, dhe jemi ndalur te mënyra dëftore, e cila, kemi thënë, është e vetmja mënyrë që i ka 8 kohët e foljes. 4 kohë të thjeshta dhe 4 kohë të përbëra. Ndalemi te kohët e thjeshta të foljes, te mësimi që kemi sot. Kohët e thjeshta të foljes janë e tashmja. Mësuesja ka marrë dy shembuj, unë punoj, unë marr. E pa kryera, folja merr mbaresën, unë punoja, ja, dhe merrja. E kryere thjesht, unë punova, unë mora. Dhe ardhme, unë do të punoj, unë do të marrë. Mësuesja ju ka zgjedhur vetëm në vetën e parë të numrit njëjës. Kalojmë tek kohët e përbëra për një përsëritje kohëve të përbëra. Ndonë se do t'i marrim te mësimi i ardhshëm kohët e përbëra të mënyrës dëftore. Kohët e përbëra filloj me të kryerën. Unë kam punuar, unë kam marrë. Mëse e kryera, unë kisha lexuar, unë kisha marrë. E kryera e te i shkuar, unë pata lexuar, unë pata marrë. Dhe ardhme për parme, unë do të kem lexuar, unë do të kem marrë. Pra, ky ishte mësimi për sot. Mësimi është shumë i thjeshtë, vetëm keni një përsëritje. Ushtrimet pas mësimit do t'i punojmë në klasë bashkarisht, me kujdes që të jeni të gjithë të përqendruar dhe të punojmë së bashku, por detyrë shtëpie mësuesja do t'ju japi detyrën që keni të shkruajtur në slider. Formoni fjali me foljen shkruaj në të gjitha kohët e thjeshta të mënyrës dëftore. Pra, kohët e thjeshta, kthehemi dhe njërë pas, e tashmja, e pakryera, e kryer e thjesht dhe ardhme. Pra, këto janë kohët e thjeshta të mënyrës dëftore. Do formoni fjali me foljen shkruaj. Punë të mbarë dhe shihemi në klasë.